Ekzekutimi Edmond Papës Gjykata e Tiranës merr vendimin për Albano Velon 30 vjeçari mohon akuzat. Gjykata e Tiranës ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për Albano Velon, i akuzuar i kryesor i vrasjes së Edmond Papës 3 javë më parë në Tiranë. Mësohet se para gjykatës Velo ka mohuar akuzat për përfshirje në vrasjen e 49 vjeçarit Papa. Albano Velo 30 vjeç akuzohet si vëzhgues dhe organizator i ngjarjes së rënd dhe është arrestuar nga policia Tiranës për vrasjen e 49 vjeçarit nga Fieri, por me banim në Sarand. Ai rezulton shoki Aleksandër Sadikaj që u vra me ekskluziv me eksploziv të telekomanduar 7 muaj më parë. Policia ka shpallur në kërkim edhe një 47 vjeçar si bashkëpunëtor në vrasje, i cili dyshohet të ketë pasur rolin e ekzekutorit. Edmond Papa u vra me armë zjarri pas ditën e 16 tetorit në rrugën Fadil Bodinaku në Tiranë, në lokalin në pronësi të shtetasit VSH. Mësohet se viktima ka qenë i dënuar më parë në Greqi për drogë, por ende asgjë nuk është konfirmuar nga policia.